Këtë javë në kuadër të reportazhit Ma Pikturo Ëndrrën do të prezantojmë shtëpinë e Lirim Bektashit nga Prishtina. Kësaj radhe do të prezantojmë vetëm interierin e shtëpisë dhe ambienti i parë të cilin do të prezantojmë është kjo paradhom, ku Lirimi ka vendosur që të kombinojë ngjyrat bardh, verdh dhe gjelbërt. Familja Bektashi ka vendosur që të bëjë këtë kombinim të ngjyrave në paradhomën e shtëpisë së tyre, me qëllim që të krijojnë një atmosferë të natyrës në çdo stin të vitit. Ky ambient shumë kompakt të ofron komoditet dhe qetësi gjatë kohës së qëndrimit në të. Jo shumë kush do të guxonte të luante me këto ngjyra nëse nuk do të ishte profesionist. Megjithatë duket se kjo familje përveç guximit ka pas edhe shije. Nga paradhoma e shtëpisë kalohet edhe te hapësira qendrore e saj, dhoma për qëndrim ditor. Aty edhe ku na priti familja Bektashi. Ndoshta në dhomën për qëndrim ditor kanë krijuar një atmosferë krejt tjetër duke kombinuar ngjyrat vjollcë dhe bardhë. Ky kombinim duket të ketë rezultuar mjaft të bukur dhe ka krijuar një atmosferë mjaft të këndshme. Ngjyrat të cilat janë përdorur në këtë hapësirë, qirimit si dhe ndriçimi për të cilin duket të kenë pas kujdes të posaçëm, e bëjnë këtë dhomë për qëndrim ditor mjaft relaksuese. Mobiljet në dhomën e ditës kanë preferuar t'i kenë të importuara nga Italia. Televizori është i vendosur në një komodinë me ngjyrë të bardhë, muri prapat të cilit është i ngjyrosur me ngjyrë vjollcë. Ky ambient i ngrohtë dhe mjaft modern është i plotësuar edhe me disa piktura dhe abazhur të bukur. Nga hapësira për qëndrim ditor e kësaj shtëpie, kalimi për në trapezarinë e saj është shumë i lehtë. Dhe në këtë ambient, pronarët kanë vendosur që të bëjnë kombinim të ngjyrave vjollcë dhe bardhë. Në vazhdim do të mund të shihni pamje nga kjo trapezari, e cila duket mjaft bukur. Një ndër hapësirat më të rëndësishme të shtëpisë, padyshim se është edhe trepezaria. Duke konsideruar kështu, edhe familja Bektashi ka qenë e kujdesshme në arredimin e saj.
pa dyshim se duke pas parasysh se kjo hapësirë është e hapur dhe duket edhe nga dhoma e ditës, pronarëve u është dukur e arsyeshme që këto dy hapësira të jenë të kombinuara njëra me tjetrën. Ndërsa në kuzhinë kanë vendosur që të mbizotrojnë ngjyra e bardhë. Një element të cilit ata i kanë kushtuar rëndësi te kuzhina e shtëpisë së tyre është edhe cilësia e saj. Edhe në katin e dytë të kësaj shtëpie, pronarët kanë vendosur që të kenë një hapësirë për qëndrim ditor ku kanë krijuar një atmosferë krejt tjetër nga ambientet të cilat i kemi parë deri më tani. Këtu mbizotron një atmosferë shumë e freskët nga ku edhe të mundësohet një pamje shumë e bukur e Prishtinës. Edhe këtu vjen në palë guximi për të luajtur me ngjyrat nga ana e pronarëve. Kombinimi i ngjyrave kaltër dhe bardhë pa dyshim se të shton dëshirën për të qëndruar në këtë ambient. Në kuadër të kësaj shtëpie janë 3 dhoma të gjumit, të cilat duken ndryshe nga njëra tjetra. Kjo është një radhom të cilën shfrytëzuesi i saj ka vendosur ta mobilojë me mobilje me ngjyrë krem dhe bardhë. Ndërsa dhoma tjetër në këtë shtëpi është e arreduar krejt ndryshe. Dhoma më të riut në këtë shtëpi është e mobiluar thjesht, bukur dhe shumë ngrohtë. Në këtë dhomë bizotrojnë ngjyrat e kuqe, e hirtë dhe e zezë. Kështu dukej shtëpia e familjes Bektashi nga Prishtina, nga ku shpresojmë që tashmë keni kuptuar se ngjyrat të cilat mund t'i përdorni në shtëpinë tuaj, nëse bëhet përzgjedhja me kujdes, krijojnë një atmosferë të bukur, të këndshme dhe të freskët.
Shtëpitë e bukura të Kosovës, Vizër TV21 është faqja jonë zyrtare në Facebook, ku ju mund të na propozoni shtëpitë tuaja të bukura apo edhe të familjarëve tuaj.